Në rritja e çmimeve prek xhepin e qytetarit, padyshim qytetarit duhet të reagojë në një mënyrë ose një tjetër. Pra ka mënyra se si reagon, protesta, tubimet janë mënyra reagimi. Nga ana tjetër, duhet edhe të kuptojmë se sa e mundur është që ta kontrollojmë rritjen e çmimeve, me qëllim që mos të ose ta zgjidhim këtë problem. Unë besoj që në 90% të tregut ose të produkteve e kemi të pamundur ta kontrollojmë. Paktën, sepse janë, ne varemi 3-4 nga importi. Dhe ne po importojmë gjatë gjithë kohës, dhe edhe ajo që ne kemi thënë dhe kemi dalë shpesh, e zotria që pari patëm një debat duhet ta kujtoj, ne kemi dalë shumë përsa i përket mbi çmim të lekut. Pra ne kishim një rënje 10 pik nga 134 euro në 124. Dhe çfarë favorizonte të kjo? Favorizonte pa dyshim importin, dhe duke favorizuar importin me më shumë lek, blinin më shumë mall në dispozicion. Pra, ne kishim probleme me eksportin, sepse me më pak lek, ne kishim probleme për të çuar mallin andaj. Ç'a ndodh? Padyshim që duke qenë të varur 3-4 nga importi, ne do reflektojmë dhe s'kemi nga të shkojmë, përveç rasteve kur kemi një rezervë, një mujore, dy mujore, do reflektojmë rritjen e çmimeve. Tani, sa është e mundur që neve ta kontrollojmë të gjën? Pa dyshim që shteti ka në dorë që ta kontrollojnë nëpërmjet disa instrumentave, qoftë për pjesën industriale me market surveillance, pra me mbikëqyrjen e tregut, qoftë edhe me organet të tjera specializuara që neve nuk po kryem, le themi, evazion, ose le themi jo evazion, po nuk po kryem veprime ilegale në lidhje me rritjen e çmimeve abuzive etj. Nga ana tjetër, pa tjetër që do e reflektojmë, shiko, edhe TVSH-ja shkon te konsumatori. Ne vendosim TVSH në momentin e prodhimit të një produkti dhe kjo TVSH do shkojë konsumatori deri në fund, në finale, dhe është konsumatori që e paguan. E njëta gjë edhe me rritjen e çmimit. Unë jam i detyruar që nëse plastika për këtë shishe uji rritet, unë do prodhoj shishe plastike dhe do e reflektoj në çmim. Do ta mbaj një muaj, dy muaj, derisa kam rezervën, po më pas për shkak të konkurrencës unë jam i detyruar që ta bëj këtë gjë, nuk mund të vazhdoj me humbje. Kështu që a bëjnë mirë qytetarët që të protestojnë dhe të bëjnë? Pa, pa tjetër. Por nga ana tjetër, kjo rritje çmime a varet nga... Cilat janë kostot dhe cilat janë rritur, që janë reflektuar në çmimet? Unë them që në 95% të produkteve tregut janë rritur nga 20, 30, 40 dhe 50%.